Ministrja Xhaka i jep lajmin e mirë që përmirësojnë jetën e qytetarëve. Ministrja e Mbrojtjes Olta Xhaka ka deklaruar se Shqipëria që prej janarit të 2020 nuk cilësohet më si bregdeti minuar. Ministrja thot se falë studimeve profesionale në teren të shërbimit hidrografik të forcës zetare shqiptare dhe komunikimit në zyrën e shërbimit hidrografik të Britanisë së Madhe, bregdeti shqiptar nuk përfaqëson asnjë rrezik për lundrim. Që prej janarit të 2020 në hartat e prodhuara nga zyra hidrografisë së Britanisë së Madhe, Shqipëria nuk cilësohet më si bregdeti minuar. Për më shumë se 40 vjet, kjo zyrë nga hartat e publikuara prej saj, të përdorura gjërësisht nga lundërtarët, ruan të shënim Formed Mind, zonë ish zonë e minuar për bregdetin shqiptar. Falë studimeve profesionale në teren të shërbimit hidrografik të forcës zetare shqiptare dhe komunikimit me zyrën e shërbimit hidrografik të Britanisë së Madhe, bregdeti shqiptar nuk përfaqëson asnjë rrezik për lundrim. Këtë fakt e konfirmon drejtori ekzekutiv i zyrës hidrografike në Britaninë e Madhe, Admiral Tim Loe, zyra e të cilit ka botuar dhe këtë hartë përfundimtare. Një vendim pozitiv me efekte të mëdha veçanërisht në zhvillimin e turizmit detar në Shqipëri, deklaron Olta Xhaka.